Në listën e institucioneve që përjashtojnë nga gara kompanitë që japin vlerë më të ulët për të kryer punimet, përfshihet edhe Bashkia e Mallakastrës. Për prokurimin e rikonstruksionit të rrugëve në fshatin Dukas, Visok, Greshic, Mollaj, fitues është Pallur Salillari, që mes 9 operatorëve të tjerë ka kërkuar rreth 107 milion lek ose rreth 900 mijë euro për të kryer punimet. Në fakt janë dhe 4 operatorë të tjerë që kanë paraqitur një ofertë shumë më të ulët se ai, por nga autoriteti kontraktues janë skualifikuar. Madje bëhet fjalë për një kursim që do t'i bëhet buxhetit të shtetit deri në 120 mijë euro. Në një nga argumentet, Bashkia e Mallakastrës ka renditur ofertën anomalisht të ulët, duke nënkuptuar se nuk kishte garanci se çmimet e ofruara ishin reale. Edhe këtë e ka llogaritur duke krahasuar ofertat e 6 kompanive të mbetura në garë, që dukshëm janë të larta.